kur të vdesi unë mbylla derën me qeles dhe pia të natë. Hapi shishet e verës që nuk pim do të bashkë. Zot janë shumë, një kantinë të arë. Pi dhe shamë që të trathoa me vdekje, buri pabes, si ujë në rarë. Poeti dhe kinasti i njohur Petrit Ruka është ndarë nga jeta në moshën 67 vjeçare, pas betejës një vjeçare me sëmundje të rëndë. Lajmi i hidhur është bërë i ditur nga familjarët e tij, me spikëllimin e dhimbjes për humbjen e parakoshme të poetit të njohur. Petrit Ruka ishte poeti i ndjenjave, lirik si pakush me mirësinë që ka hedhur rënjë, e është rritur në karakterin e tij, vëzhgues i pasionuar, melodios deri në këngë, i qartë dhe i dashuruar. Në poezinë e tij gjen të gjitha, të përditshmet e jetës, valët e detit që tunden gjithhir, dashurinë si enigmën që duhet zbuluar, e mbi të gjitha, ndjenjat për nënën. Petrit Ruka u bë i njohur me vëllimin poetik Adheu fillon tek zemra, me të cilin mori çmimin kombëtar në vitin 1983. Në një intervistë pak më parë, Ruka e cilësoi këtë vëllim si librin e fatit që i hapi rrugët dhe e çoi drejt Kino Studios ku nisi rrugtimin si kineast. Ati i pëlqente të kujtonte se sa peshk ish një libër i mirë në atë kohë. A mund të mendohet sot që një libër mund të të ndryshojë tërë jetën, gjeografinë, miqtë, vetë jetën tënde dhe profesionin? Shprehej poeti. Pas vëllimit Adheu fillon tek zemra. Ai ka botuar mbi 10 vëllime të tjera me poezi dhe disa vjetra skenar filmash, dokumentar e monografi. Kinematografinë e cilësonte si një aksident të bukur në jetën e tij, ndër skenarët që realizoi spikasin filmat artistik, Lumi që nuk shteron, Një djalë dhe një vajzë, apo filmi Eja, me regji të Piro Milkanit. Trashëgimia e tij artistike është një antologji e pavdekshme. Në vitin 2015, poetit dhe kinastit Petrit Ruka ju akordua titulli mjeshtër i madh nga presidenti i Republikës Bujar Nishani për krijimtarinë e tij letrare dhe kinematografike, si poet, skenarist, shkrimtar e publicist i shquar.